Faleminderit zoti kryetar, në vijim të fjalës zonjës Gjulameti, keqardhje për fjalorin e përdorur nga ana juaj. Nuk është hera e parë që ju si kryetar i këtij komisioni përdorni pozicionin dhe mikrofonin për të ofenduar dhe për të përdorur një fjalor të pahishëm i cili nuk e shkon për shtat juve dhe kujdo nga kolegët e këtij komisioni. Së dyti, juve theksuat në fjalën tuaj njoftimin edhe nga gjykata kushtetuese, por nuk lexuat pjesën e parë të këtij njoftimi, në të cilin theksohet se gjykata vlersoi fillimisht se për pretendimet për procedurën e miratuar të ligjit nr. 106/2023, kërkuesi nuk ka parashtruar argumenta të nivelit kushtetues. Asnjë nga shkeljet procedurale të pretenduara nuk është argumentuar në drejtim të cënimit të normave kushtetuese. Për më tepër, mungesa e shqyrtimit të nismave të dy deputetëve të tjerë nuk është provuar të ketë prekur pajtueshmërinë e ligjit të kundërshtuar me kushtetutën. Në fakt, ju normalisht jeni drejtuar gjykatës me pretendimet tuaja dhe me argumenta politike. Nuk mund t'i drejtoheni gjykatës me argumenta politike, por duhet t'i drejtoheni gjykatës me argumenta të cilat janë në përputhje me kushtetutën. Kështu që, të nderuar koleg, unë juftoj ju si kryetar komisioni që ne të vazhdojmë komisioni si pas rendit të ditës dhe me thirrjen e dëshmitarve, sepse dëshmitari është ulur aty dhe po pret që të dëshmoj faktikisht nga ora 10, tani po bën gati 1 orë 1 çerek që dëshmitari është këtu. Prandaj, zoti kryetar, mendoj që ne t'i kthemi rendit ditës. Faleminderit.